Kur erdhi Donaldi, Borës i shkëlqyen syt, ish konkurenti tregon çfarë ndodhi. Reagimet për video që sharkulluan dje ku Bora dhe Donaldi shihen krah njëri tjetrin nuk ka munguar. Së fundmi ish konkurenti as treti shprehu se moderatorja nuk ka qenë në gjendje të mirë pas situatave të ndodhura me Donaldin, duke përshkruar atë si nervoze, të stresuar dhe jo të lumtur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por sipas të gjithçka ndryshoi me rikthimin e Donaldit dhe sipas tij moderatorja gjeti përsëri shkëlqimin. Bora si duket e ka gjetur shkëlqimin këto kohët e fundit duke parë këto video të fundit, po më pëlqen ajo. Ishte pak në siklet aty në studio, por tani e shohi më të lumtur me rikthimin e Donaldit. E kemi ndjerë dhe ne në program patjetër sepse i ne ishim çdo ditë aty. Kemi kuptuar që Bora më përpara ishte nervoze, kishte stres, nuk ishte e lumtur siç ka qenë. Por tani shkëlqen syt, kohët e fundit Bora ka nisur të ngjallet dhe po më pëlqen që jam bashkë me të. Tani nuk e di se sa është e vërtet, besoj që është bashkë me Donaldin. I është rikthyer shkëlqimi. Un jam një fans i Donaldit, shpresoj të jem bashkë për muaj e muaj të tërë, se janë çifti më i përkryer, ka thënë Astriti.